Presidenti i Maqedonisë Ivanov i shpall luftë shqiptarëve duke deklaruar prerë se nuk do të pranoj kur platformën shqiptare. Ivanov refuzoi të jap mandatin Zoran Zaevit për krimin e qeverisë për shkak se ai ka pranuar platformën që siç tha është hartuar në zyrën e një kryeministri të një vendi të huaj. Me informira dhe ka socialdemokratskjo sojës dhe Makedonia. Platforma është dokument pas zgjedor, i përpunuar dhe filmosur në një vend të huaj, në kabinetin e një funksionarit jashtëm dhe me ndërmjetësim të kryeministrit të një vendit tjetër. Përmbajtja e platformës është jashtë kushtetutës dhe jashtë marrëveshjes së ofrit. Vend që të dilnim nga kriza politike për shkak të kësaj platforme, ne për fat keq po futemi në një krizë edhe më të thellë, e cila vë në pikëpyetje temelet shtetërore të Republikës së Maqedonisë. Në një konferencë për media, Gjorgje Ivanov bëri të qartë se Zoran Zaev duhet të tërhiqet nga ky dokument që të marrë mandatin. Presidenti gjithashtu kërkoi nga bashkësia ndërkombëtare ta dënojë platformën dhe të mos imponojë zgjidhje. Dua të siguroj qytetarët se për sa kohë do të jem presidenti i Republikës së Maqedonisë, nuk do të jap mandatin asnjë njeriu dhe asnjë partie politike që angazhohet apo që në programin e saj ka një platformë e cila rënon sovranitetin, integritetin territorial dhe pavarësinë e Republikës së Maqedonisë. Menjëherë pas këtij qëndrimi të fortë të presidentit Ivanov, Ali Ahmeti është parë të hyjë në zyrën e kreut të LSDM Zoran Zaev për të diskutuar për zhvillimet e mëtejshme. Nuk dihet se cila do t'jen hapat që do të ndiqen tani për formimin e qeverisë së re.